neutralizu video apo xhirime në botën e egër, të botës e egër, të shpesve, të shtazve të egra, natyrisht është e domosdoshme disiplina, si në rastin e këtij Grey Heroni apo në Shqip Qafke Hirt, emri shkencor Ardea Cinerea, që është duke pritur aty, ndonë se një pamje vrasht pak me ato goma afër, është duke pritur krejt në qasht të lumit atje, a është duke pritur kalimin e peshqve të kajo pjesë. Por jo gjithmonë Grey Heron është i suksesshëm. Ai në disa raste padyshim se do të dështoj, si në këtë rast. Por jo gjithmonë ai do të dështoj. Në rast se tashmë e ka kapur me shqepin e tij peshkun, atëherë ky duhet të përshëndetet nga kjo botë, sepse shumë rrallë ndodh që t'i bie nga shqepi. Prandaj edhe këtu gjithsesi është fundi i këtij peshku. Spektakl shumë rallë ndodhë, ta kemi këtë fat. Grey Heron ka kapu një peshk shumë të malë, do ta shohim tash se si do t'ja bëjë. Shoja të poshtë, i duhet pa kohë për ta gëlltitur. Duket se peshku cilin sapo e zuri Grey Heron ishte i masi saj, ka pak problem për ta gëlltitur të tërin dhe do të qëndrojmë këtu derisa të shohim se çka të ndodhë. Pritjeve të gjata për kundër videos që ishte e veçan këtu ise fundi i krejt se video nuk ishte i mirë sepse ai nuk arriti ta këptiste krejt të matë peshkur sepse si pas gjitha gjaste ishte i malsist t'il sa që filloj Heronia po Qafke Grey Heron, Qafka Hirt, është pak sa i vogël që të bëj një gëlltitje të tillë. Unë do të shkoj të sillem në anën tjetër të lumit.
krejt e natyrshme pse nuk ka rrit ta goldit grey heron këtë peshk. Këtu mund të ishin edhe plag. Pra plag që ja ka shkaktu. Pas yverin me jetu. Por, vërtet ishte një moment spektakl.